Përshëndetje të dashur dëgjues, përshëndetje, shpresoj që jeni mirë, mirë të po takohemi prapë edhe këtë të shkëtun me mua Kaltrinën në Horizont. U bo gati një javë, jo gati, po fix u bo një javë që s'jemi taku edhe kemi shumë sene për me full edhe ju e dini tashme që Horizonti ka shumë dëshirë me u marrë me personalitetet të profesioneve të ndryshme. E unë kam derin mjë të regu që tash në studio është me mua Zotri Zeki Agushi, këpustar. Zotri Zeki, po më vjen mirë që je këto me mua bashkë. Falënderit. Është një prej profesioneve që thojmë mos na lash Zoti pa ta. Se pak fuca ku me dalë, na. Kështu që kogja e keni një farë kontributit madhë kështu në shoqnin tonë. Po, po është një profesione e që nevoj shumë të nga këtu që ka nevoj më përnu dhe unë e ushtraj këtë zeja që shumë ati dikon për vitit 87 këm filluat, në atë këm filluat si papoq punuës ashtu u qujt në atë këm papoq punuës e jam i certifikuar për papoq punuës më pas këm ka lua këpuc këna prallua 2 vite edhe mas një këm i kum punuar shpe ato pucat të moshkëve deri kur ka fillu lufta prej vitit 2002 jam si riparues i këpucav i njoftën si këpustor baki Am të regon Zotri Zeki se qysh ke fillu me punu mas pari ati qysh ka qenë dita jo të parë se qysh kushukon nismetar që jo me shkuat dhe me punu si këpustor arsia nashta kesh që me thonë arsia që kum fillu në këtë profesion ka qenë se s'kom qenë zënësi mirë edhe vloj madhë më preferoj qështë më këtë vend punë të një mirë së në po djevë që e kësha përshëndet është Haxhi Musli Uka ka qenë ajë papuq punuës në atë kërë dhe më tha masi me mësuës për mësën apë dërë me hinqit profesion edhe kërë ki pa bisedua me atë mjeshtrin edhe atë fillova mas dy dite që unë kri klasën e 8 unë fillova edhe kështu që mbeta sot e ditë u bënë në 37 vite. A më bënë menë që shka qenë dita jo të e pare punës? Po e më menë, se smi, ju më hija të, ku në e fështirë, po ata mi e shtrim ka pritë mirë, edhe për mu ku më pak e shtirë, edhe një ku, ku në shtirë dhe sa o adaptuva atë në atë punëtorin që e këna posë në podujevë, edhe fillova, nga të talë edhe e kryova atë, atë ku në dykun përmi 3 vite ku më përnuë, A ka pas në do një herë ndoj di që këtë thonë du me lanë qëtë profesion edhe mu marrë me diska tjetër me heqë dorë për profesionit që ta shveqë zëtëran? Ka pas asë të ditë që kur u bëjke një monotoni ose isha i ri mu mërzit ke punat të shku dëfkujmë ku në e obligumë për shku për dit përves djeleve edhe atër kushet jenë kundë mira për në atë ku mirë këna ka lua po e kësha vetë një ditë një oftë lirë Po prapë këmë vazhdua, dhe nuk jëmë nolë dhe e kryova. Atë parë profesion, një ashtu më thonë dhe... Sa është i fështirë si profesion? Sa të ka dash për shumë për me e marë në komplet situatën, komplet punë në dorën tonë dhe me zotru qaqë mirë që shveqë edhe e zotroni tashë? Për natë ku, u dash s'po ku 3 vite për mu bu mishtër. Për natë periud. Edhe... gradualisht këmë fillua, dikon mas 2 viteve që këmë fillua më bo një loj mjeshtri ashtu më thonë, deri sa u afsova ta mënë, kështu bona një mjeshtër i papëq punuzve, që punaj shumë papuqe ndryshme, edhe anaj kalova në këpus të moshkeve të një mjeshtër kjetër, edhe pështiru këmë për pora nuk kanë shua, së kurset për shemë, pa një keqë kuptim përmë për 6 muj e merë një certifikate dhe del mjeshtër. Atë në atë kërë nuk u konë para 3 vitë s'ke mujtë. Asë s'ke mujtë më certifikua dhe, po kërë e dollë një mjeshtër, e dollë për qatë profesion, e dollë tamën një mjeshtër që shdojë. E përmende që ke fillu që miri prej klasës, mas klasës 8 më dhe ke fillu me punu. E dim që ajo moshë është pak delikate, mande i kemi edhe dëshira tjera, që do me thonë ke fillu me punu në moshë shumë tre. Cilat kanë qenë dështë ta sfida që je përbalë me to përpos edhe më punë që ke pas, mande i pobesaj e ke pas, edhe shëshnim paralel që ke pas, dështë ta qef me dalë me ta ose diqka, që shke arrit me mëna gju komplet situatë, në atë moshë ashtë tre me fillu me punu? Pa i një farë njëre e këmë pasit të obligumë, ta i nuk më isha edhe me lonë atë punë, e shësnja
për një kohë largun, dhe mund veç ata të rrethë që kena pas aty në lagje, djele kërë të kajshëm, se për ndryshe ditëve tjera s'kesh kohë, se u lathësha, këna ishëm prej 8 në 7, me gjithë se kena pas 2 pauza, po aty ka pas punë intenzive, dhe atin se u kom një prodhim i vogël, edhe kërë shesha në brumje, së më isha me dollë kërë kënë rollë herë, e shtuneve, po, shtuneve, djele, të ne shtune në brumje, dhe djele, të ne takojshëm, në atë shësin, ata që e këna posë kushere e rrethin më atë mushë, se këta të shkollës veç që u largoha për tyne, se ata filluan të shkollën në mesme. Edhe... Cilat janë disa prej sfidave që ti ke hasë komplet në rrugtimin tënë, profesionin tënë? Për shambull, unë e vinë në radio dhe nuk punojnë dhe gjuset, ose së më bënë mikrofoni, ose ndodhë diqka. Po ju si pustar, që kanë mujtë me konë problemet që edhe tash pala po faquani me tu? Në atë kohë sa ju më konë një ersin në zënës, dikur si punëtor, e atë për mu s'ka pas, atë të s'kanë qëpesh mjetet, për shambu, se unë e këmë pas me punu e më morë mjeshtri me tu. E kur fillova vetë, kanë qenë sfidat, për shambu, na i kemë të makinat kputëve që i kemë në kputët, aja është kryesoria, për shambu, aja më prish, jetë shumë keqë. Anaj është pak shtirë me gjithë pjesë ty nëse janë dëmë modele ma djetra dhe pak mjeshtër ko për tu. Që ajo është sfida adin se për këtë materiale këtu tash kohët mjaftu shumë. Zotri Zeke, na si popull e kemi këto pak si tradit, kur shkojmë me një shpi qoftë mësafer, qoftë e kemi një tafërm që ka një profesion të caktum, në këtë rast, jo për shambull, a vina dhe me thonë, hajtë se te jemi jeshtë rikpuca, apo se te ndoshta dhe veç ke shkutikon me nejtë mësaferet, kanë thonë, apo na i ndrejt që të kpuca se nuk kanë prish. Do me thonë, për rrethin tonë jemi gjithmonë 24-7 branda profesionit. Ja, kanë duhet me veti, se aty për aty s'ka mundësi. Po, s'kan thonë, do me thonë. S'ka mundësi mi rrugullu, mi morë me veti, po, kanë duhet shpesh masë e erdhe. Që që i pretë këto komente që din me i bo familjarë tonë, rrethi jonë? Ja, se kam shumë vjenë mërzi, pëse ja, adin nuk është gole, se mësë mja bunit mirë, adin se këmë... Kam duhet që mi kam vëmë në veti ma se erë, dhe të nëjë po kryesori asë më kanë obligu mja o këthuje prapë, e nërë i kanë morë. Mirë, dhe me thonë që ajo që s'ke pas nevoj me shku prapë me nejtë njësa aferë dhe mja o tërgu. A ka pas dikush, për shambull, zakonisht në për profesione, une në profesionin tem, kur kom dosh me marë me këtë profesion, më kanë thonë, lesin asë i kemi kërkën kështu që shpo dënë te, duhet gjithmonë dikush tjetër me konë. A i ki pas dikën në familje që ka qenë këpustar, apo je i pare dhe mande ja u ke hapë rrugën ndoshta edhe gjeneratave tjera nëse dojnë me umarë me këtë profesion? Nuk, jo, në familje se këm pas, se këm trashëgimi, ashtu këm fillua, e kalëzova qysh, qysh të emna një fjollë, këm kësmet. Po, më kërë këm hapë, këm pas, përshë e më të shpesh herë, dikush për i rrethë që më ka thomë, lese, s'ka kur gjë piksoj puna, din, po... Nuk e gjojshë a vetën tërkonë. Këmë provu, gjatë periudën 99-2002, këmë provu me më morë me diska tjetër, normal me një punë që duhet, po së më ka jetës. Më nuk me trekti pak, me diska, po e pa isha që aty për gjoj vetër. Ke fillu, do me thonë, me dashtë mande edhe profesionin që e ke dhe pa që... Nuk javlin me umarë në diska tjetër. Po, është sakë që e këmë dosht edhe duke të profesion, të anaj edhe mënyra se kje punë me njerë gjithë, është shumë, mund përqe shumë, shemull që kje të nkuën punë me njerë në rëshumë edhe, dhe mund është gjithë një risi, një të shkënkuat, të anaj, edhe në është, dhe mund është një loj shërbimi që e kryjme, është adin është një... Tash edhe duhet dhe tash edhe më orni më është që duhet edhe me vazhduhet. Zotri Zeke, po më intereson me dit edhe si profesion, a është profesion i vështirë, a të pengon qoftë ma ndi edhe njëtën tane personale, ke edhe familjen, apo është profesion i cili menagjohet letë edhe nuk të përcjel stresi ma ndi edhe në familje? Jo, kjo është i kohë dhe letësi me dveta për shemë, se kërë kjeni punë familjes, apo diqka, kërë kom një lokal temin e mbyllë, e kry një punë dhe këthejnë, atin që ajo është, për shemull, i kohë dhe letësime, atë streset unë punë, atë janë që pash herë, po janë të menagjushme. Cilat janë dalimet, ndoshta prej e përmende që ke fillu shumë i ri, edhe është paja kini një
një kohë e gjatë që të është bo në profesionin tënd. Cili është dalimi prej viteve kur ke fillu me marrë me këtë profesion deri tash në këto vite? Qka është ndryshe në profesionin që te veç e zotron? Po, tash për shemë që se flasëm për ka riparimi, atër u konë ma letë mi riparu, se në konë pusë kvalitet në gjithë si kvalitet, në konë zdo sen, në konë zdo material, në konë kvalitet. Tash është shumë ashtirë me punu, se në apeshuëm që këtë më malë shumë i dëptë edhe shumë shtirë me mi punu, edhe me bu punë, për me qinru një kohë. E që aty është dalimi kështu që për para kënë ma letë me punu, ka pas shemë zdo këpucë që ardhë u riparu ma mirë edhe së, edhe në rrallë dhe që ta ka pru për zdyti për qatë defekt me punu. Ta shemë është ma shtirë, se është materiali është i dëptë. Zotri Zeki, po më intereson me ditë, a ma shpesh kanë ardhë atëherë për me i riparu edhe me i ndreqë këpucat apo tash? Edhe sa është problematike për juve që tash jo në hape dhe fabrika të për të ndo edhe ka këpuca më brodhem të në kohër edhe tash nuk është qa që e vështirë për shambull për medalë dhe mi bleni par këpuca të reja. Sa vinë mi riparu? Atëherë, në atë periudën kër komponune, dhe mund që atë dyja që i përmena, atëherë na këna paralel i këna bo këtë riparimet, se këna punu këpucë të reja, dhe mund të i këna posë paralel me të, këna punu, nuk këna kun të kyqën drejt për drejt në riparime. Dhe mund ka posë dhe atëherë, atash ko këpucë mjaft, ko po jenë shumë dëpta. Dhe mund është kërkesa është shumë e modhe, po me mojtë atë cilësine mjeshtrisë është pak shpështirë. A është ma e vështirë me i punu prej fillimit një barë këpus apo me i riparu? Se zakonisht kërë shkojmë për marë shambull të roba qepsja dhe i dërgonë diçka për me ndrishtët, të merë shumë ma shumë, e ka kostën ma të lartë sa me qepë prej fillimit dhe thotë po ka punë ma shumë tash se ma letë i kësha pas prej fillimit. A është njajta metodë? Tek pucat për shambull është që ka një herë, kërë koha është shumë punë, nuk ko lagari me morë me punue. Asaj përket për mi punue të reja, për shemull, për mua e normal që është ma letë me punue, se kum punue këshumë këtë gjatë. Dhe mund me që ato mjetët që këna punue, me që ato modelet që jenë kumë në atë këtë, edhe vitin e kalumë këmë pas fatin me punue këtë në një mini fabrikë në Fushkosovë, këna aty prodheshin puma, këmë punue aty dikon ofër një viti, po e kom pas një punë vetë një makinë kom pas me bu qepje me tyne. Dhe mund për mua është ma letë, se unë jam drejt për drejt e kom të kryu me për me punu kësa këpu streja këtu, edhe unë vje shumë letë me punu. Për edhe riparimet se kom atë loshe, se veq i buna 22 vite me riparime, edhe nuk e kam problem me i punuhe. Po më intereson, a ke me ndu ndo njëherë ndoshta me jalon të rashe kemi punën të ndë, dikuj tjetër që me o marrë dikuj tjetër, një pjesar tjetër i familjes të ndë më këtë punë? Jo, familjes djolli, unë i kam dy vojza një djolli. Djolli nuk ka dosh me marrë këtë profesion, e ka krye për frizere, ka profesionin dhe nuk ja kumim punuhe. Kum vetë zisare, ka përkrom, ka një mua kërë këmë pas nevoj dhe qëka, kështu e rrët lëkollit të fjolla, a për me marë jë, zanotin, po është edhe tjetra, e këmë thonë edhe për pora kërë më kanë vetë, për qitë periull që jam, si riparu si këpuzve, për më fërshkësua jam që 3 vite këtu, po djeva tje këmë mojtë, mojtë me thonë 2-3 vetë, si anorë me thonë, apo mërë të mësoj si zanot. Adin është një zanot që në thjesht nuk e dojnë, rinja. E përmendi që the kanuar dhe për me lypë zanotin. Sa është profesion që njerës kanë interesem për me umorë me këtë profesion, apo gjitha profesionet kanë një smeroj interesimin? Kjo është një për të para që kanë një smeroj interesimin, një për profesioneve të para. Dhe në të janë në rovë, mos me që s'ko të interesum heq. Cilat mujnë me qenë arsujet ndoshta pëse ka roa dhe interesimi me umarë me këtë profesion? Po, nështa nuk e shuajnë shumë fitim prurës, pak është, më kanë duhet mua personalisht, e shuajnë si zejenë në qëmuse, edhe të dy arsujet mujnë me kona, adin të dy arsujet do këtë shemull një zejenë në qëmuse edhe jo fitim prurëse. Edhe është fakt që në qëmuse sërës, që është një punë me ndirë që punuhet, po fitim prurëse nuk është aqë shumë, po javlen me punu, shemull, javlen me punu,
se e ka atë fitimin e vetë, e ka ja, ndator në nështë e jashtë o diqka, po thjesht me thunë, ma mirë se me punu me rrugë dikon. Pa ke që kuptim për kërkën. E përmend e rrugën, po më intereson, a është profesion i cili ta mundëson me, me pas një jetes të mirë, pa pas nevoj me pas edhe një profesion të dytë, pa pas nevoj me pas edhe një pun të dytë? Dhe i dikon. Okay. Dhe i dikon. Nuk është ashtu, vili si të kohën e funit, nuk është ashtu shumë që është një diçka, po mirë është. Adin nuk bën me thumë që, po jo dhe nuk është që pa, pa një mu ka pak. Prapë, do me thonë, duhet ndima. Po mirë, është ashtu, une shemë dhe buna një periull gjatë, që të shneta me nëj, dhe në penzion me vazhdu ashtu. Zotë Rizeki, po më intereson me ti çka me ndonë se mungon në Kosovë përsoj përket këti profesioni. A duhet ndoshta me pas shkolla ku të rritë që ndoshta të pakt po janë disa që kanë interese me o marrë me këtë profesion edhe ndoshta duhet me u shkollu, apo thjesht mundën me marrë edhe si zanate dhe pa pas nevoj me përfundu ndo një shkollim? Po tash me këtu regullat e reja përshem, po qelin mini shkollat ndryshme, për zeje ndryshme, e për këto kemi aftu edhe në për na që jem përshem, si me gjithse pa ko, me orë me morë me mësu zanotin, atë nuk është, po, po sa ka të interesun, shumë pa ko, bilit tash këtë kohën e funit, e ma heqë. E përmendit që ke, ke pas punë dhe ke punë me, me shumë njerëz dhe njerëz të ndryshem. Krejtë këtë karjerën tonë dhe diri tash, a ke pas në të një moment qoftë ciklet që më qoftë interesant që ka ardi kush me, me ilon këpust për me i riparu edhe ka ndodh diçka e, e qëdishme ose interesante që nuk mundesh me arru as njëherë si rast? Kemi në profesionet tona, kemi po, rast në qëdishme sa të tush? Në kujtuat, atjem po djev, ishan, atje e këm pos me dy lokale, këm kalu atje 20 vjetë nere, këm pos një kiosk, dikon 10 vite edhe 10 vite më kënë një lokal kështu. Sa isha në kiosk, aty vjen një, një vajzë me regullu do këpuca edhe ishë shumë për gutë. Edhe një shok ishë të nejtë aty edhe une i gabova këpucat edhe i mëra vend që i me regullu të asojna, i mëra një portira. Okay. Ta shaja ishë në stres se i ke autobusi, por nuk folke se kujte ke qenë këpucat e ati pja kryjtë rajpë i ma. Edhe une i përfundoj me këtë që shu dashin asojna. Edhe ja frej këpucat, pa ja tha këtë sënë të mijat. Fta u kështë jenë këtina, në më veke keq me thonë, apo më kryen se miku autobusi, edhe kështu që me të adin, me të unë iva shumë keq, po kënë një mirë kuptim edhe shkaj pa i marë puta që ati. Do me thonë atë të pash, nuk pas kam ujtë me i marë. Po, ajo kënë një keq kuptim, kështu që ajo pret keq që pe i marë sojna me rëgullua, veç dejti kry këtu, edhe ajo nuk kam thonë që sen sojna mu mu përzi, edhe që ajo kumë në qëka kështu ma adin. Zotë Rizeke, jemi krejt në minutin e fundit të kësaj pjesës të parë. Për krejt dëgjus që janë të nadëgju edhe ndoshta ka prej tyne që janë të interesum për këtë profesion, cili kishtë me qenë mesajë juj për krejt dëgjus të Radio Dugagjinit? Po, i kësha përshëndet dëgjus të Dugagjinit gjithë edhe shikus edhe vetë jemë shikus i, i televizion i Dugagjinit. Ashtu ma shumë se edhe të radios nga njerë. Ka nevoj, më përgjithsin Kosovë ka nevoj për këtë zeje, që ose ndërmerët dhe qka mundet me vazhdu. Për nërysh është ka shuhet kjo zeje në gjdo komunë, se kam shuk edhe kolegë tjera të komuna, edhe në podjeva tje është, me të vërtet është kjo për një periull të shkurt, ka më kun shumë munges, edhe kanë me hjek për kusot. Po shpesoj që dykush po na dëgjon edhe mundet me bu diqka përsa i përket kërkesës që e patet. Për ndryshe, unë të uroj shumë sukses në punën tante dhe po besoj edhe shpesoj që nuk ka me ushu si profesion, veç ka me shku me u bo, ma mirë, ma mirë, dhe me qenë ma premtuse. A mo këto nuk e thash të më të vërtet, është kjo një, një, që është një realitet, se jo veç që me falemderit për juve për ftesën. Falemderit juve, shumë sukses në punën tante.